Shumë shqiptar mund të marrin leje qëndrimi në Gjermani, por vetëm duke aplikuar në mënyrë të rregullt për punë. Sekretari I Shtetit Gjerman Azil gjatë një takimi me ministrin e mirëqenies sociale Blendi Klosi, sqaroi se shanset për të marrë azil për arsye ekonomike janë thuajse zero. Die zweite Gruppe sind Personen, die aus Ka dy kategori personash të cilët vinë në Gjermani për të kërkuar azil. Grupi parë janë ata të cilët kërkojnë azil politik. Për ta, shteti Gjerman do të mundohet të integrojë në punë dhe në shoqërinë gjermane. Ndërsa kategoria tjetër janë ata të cilët për arsye totalisht ekonomike vinë si azilant politik. Për këtë kategori njerëzish ka rrugë ligjore për të ardhur në Gjermani, siç është përfitimi I kartës blu të Evropës, ose nëpërmjet aplikimit për punë për 140 profesione në të cilat ka mungesa. Pikërisht edhe ky grup njerëzish që shfrytëzon rrugët ligjore janë të mirë se ardhur. Gjithashtu mendoj se ka njerëz të cilët kërkojnë azil ekonomik, por kjo nuk është rruga e duhur. Në 8 muaj kemi patur 39.000 azil kërkues nga Shqipëria dhe kuota e njohjes së azilit politik është 0.2%. Nëse vihet në Gjermani për arsye ekonomike dhe kërkohet azil politik, kjo nuk është rruga që të çon drejt suksesit. Sekretari Azil dhe ministri Klosi firmosën marrëveshjen për njohjen e viteve të punës mes dy shteteve, e cila do të shërbejë edhe për pensionet. Nga kjo marrëveshje pritet të përfitojnë rreth 15.000 emigrantë.